Hocam Matezi, koferin, koferin ey. Nişte, para ofşeri. Leylet poli, leylet keşi. Nanun guna gen gen. So, po, şampaha. Şampaya, ey. Ha ha ha, dilini me ipo apşiki. Mikrofoni me kar, tu ka përzi. A i vish po full, si sen su të dit. Si i popi, tu ka përzi. Fero një i rol, i u djoll. Që të sen doshta me ta ton. So, po, shampaya, gen gen. Popi duhet me lonë, për shemë fero duhet me lonë, sëpësë, vike sen, kyse me atë, gen, gen, qëri komendu të kejtë, o petar, mikrofoni me ka tu ka përzi.